Tregtarët e komunitetit rom në qytetin e Lezhës kanë protestuar duke sjellë dhe produktet e tyre para bashkisë, pasi janë larguar me forcë nga tregu. Ata akuzojnë policinë bashkiake se i ka larguar pa të drejtë duke i diskriminuar për shkak të ngjyrës. Tregtarët pohojnë se pasi janë larguar forcërisht nga tregu, vendin e tyre e kanë zënë persona të tjerë që tregtojnë të njëjtin mall. Mungesa e të ardhurave ka vështirësuar te masë gjendjen e tyre financiare. Kjo është arsyeja që ky komunitet kërkon takim me kryebashkiakun Viktor Tushaj, që t'i gjejë një zgjidhje problemit të tyre. S'na lajnë me shit, disa i lajnë, disa s'na lajnë. Tashim kanë çu vetëm mua, 3-4 veti kanë lanë që i na kanë thënë që kena pas barabar lejen. Vetëm mua kanë hekë se jam racë zezë, ato racën e bardhë kanë lanë. Se më së pas dhadhimi nis kishim ardhur këtu, shifet tan racë zezë në itu. Rinëm çojnë. Jam me qëro, nëse kam e pagu qëron, unë nuk kam lek me pagu asë qëron, jo. Nuk më lënë asë me shqit një aty. Ma mirë të në gjenejve, ne pagu me taksi, nuk është problem. Kujtori, vynë për kësaj dere, del ka dera tjetër. Po jo era, po në ka po disa herë kështu. Ndërsa burime nga bashkia, bënë me dije se largimi i tyre është bërë për arsye se ato kanë zaptuar hapsirat publike. Ndërkohë që tregtarët kërcënojnë se do të hyjnë në grevë urie para ambienteve të bashkisë, nëse kjo e fundit nuk i jep zgjidhje problemit të tyre.